Veç pak, nëse do të se s'ishte s'ishte kandidat. Po, po, lëni me fol. Pse nuk do të pse pse nuk është sot kandidati? Pse nuk i sjell LDK-ja nënshkrimet për me votu? Le LDK-n. Pse le qysh mu unë pa procedurë me votu? A do ta votoje? Po. Nëse do të vinte, nëse do të vinte proceduralisht siç ka kërkuar kryeministri Kurti, çdo çdo kandidat kandidat që e sjell Lidhja Demokratike e Kosovës, kryeministri Kurti ka thënë do ta votoj. Unë nuk e di çka po do mo. A je sigurt? More, po po ta jep përgjigjen. Ktheje, ktheje kryeministri Kurti. Ktheje? Po. Ktheje dhe de, ndëgjoje deklaratën. Se nuk ja bët procedurën e vullnetit politik. Mm. Të konfirmuar. Ah, tash procedurën e po. Më fal. Apo flet për procedurë? Më fal. Apo flet për opsionin A? Apo flet për opsionin B? Red. Hajde po flas edhe për opsionin po, C. Po, pse nuk po shkon mi thonë LDK? bashkë me të. Pse ju LDK-ja nuk e e nuk e propozuat Vjosën me çu 15 nënshkrime? Pse s'kan Se nuk e numra, propozojnë? s'kan fuqi. 15 tha. Po kot është ajo. Ose ras 15. Bile, bile, zoti Bajqinoci, Po. juristët e